Vërfëllu. Simone Marku, kapiteni i skuadrës së Laçit, pas ndeshjes Vllaznia Laçi, 1-0 për Vllaznin. Po. Mendoni si mund të merrni një pikë? Jam shumë i kënaqur me ekipin, pavarësisht se kemi dalë në humbje. Jam shumë i kënaqur me çunat, kemi luajtur mirë, kemi bënë një lojë të bukur. Kundështari ka qenë një kundështar i fortë. Edhe ja dolem mirë, pavarësisht se kemi humbje. Laçi vjet ka qenë pretendent në kampionat, por si vjet nuk duket në formë dur. Jemi në formën e duhur, por këto janë gjëra që ndodhin, edhe kaq. Si janë bashkëpunimet me ekipin e parë, sa synojnë nga Brazili të kalojnë të skuadra Josës? Ate pjesë janë pjesë e drejtuesve dhe trajnerit, unë s'kam, nuk di me të në përgjigje. Ju personalisht, sa pretendonit jeni pjesë e skuadrës parë? Të gjithë pretendojmë, varet të shi, kush jep më shumë, do shkoje. Të gjithë pretendojnë për ekipar normalisht, endra tonë ato janë. Ka shumë ndeshje deri në fund kampionat, cilat janë pretendimet e Laçit? Nuk kuptova, fal. Ka shumë ndeshje deri në fund kampionat, cilat janë pretendimet e Laçit në kampionat? Pretendimet e Laçit janë me hec mirë, apo edhe kaq. Me pas rezultate ose gjë tjetër. Faleminderit. Faleminderit. Mirupafshim.